إن الله وملائكته يصلون على النبي Ju falenderoj për kontributin e familjarit tuaj. Fort, Davis. Ra, theu. Ora, bash. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر Dhe person dhe të ashej vdekjen, pas taj të këne keni për të këthyre. Salavatet qofshim i Muhammedin a.s. në lidhe me të cilin është bëjta jeti kuranor in në kemejjet, va in në hum me jetun. Vërtetit dhe të vdesesh, për dhe ata dhe të vdesin. O Zoti gjithë dishëm që është i në vërtet për këtë të vdekur e ti vetëm të ne nuk e di, shëroj o Zot dhe takojme të dërgojnë të në Muhammedin a.s. O Zot, bërë varin e ti dritë dhe bashkë që për i bashkëve të gjenetit, dhe mëse bërë varin e ti arsirë dhe zjarë të gjehnemit. Në emën të familjes ju falenderojmë gjithë e përbes marjen varim, ju njëftojmë se të mame në papasodit. Zot, ju shëndet gjithë.